Do ta nisja me një paragraf të cilin ju vete keni cituar, paragraf që shkëputur nga teksti i parë në prozën e botuar të Gjergj Fishtës. Mendoj ta ndjekim së bashku dhe më pas sërish në studio. Në fillim të tetorit që kaloi, u mblodhi në Rom prej të gjitha anësh dietarët më të njohur ka ana e gjuhëve të komshkrimit Lemjes. Këto farë kuvendesh janë për qytetin që i mban deri madhe Punëshendi, e unë nuk jam asish që thonë se këta dietar nuk bajnë tjetër gja, veç se me pije me u prallu bashk. Dobi e madhe u ka ardhë shumë herë prej kësot mbledhur në shkëndimit e dijes. Disa, ndër ata të dishëm gjuhën shqipe e njihshin mirë, njihshin zakonet tona dhe historinë të motshmëve, që me burrnie me gjak të vet e shndritën atë dhe që sot zotnojnë zogjtë e shqipes. Ndonjë send pra kishin mujt me prit edhe na prejsish, me u pas gjet një njeri që tishte i zoti me prumbar punën e shqipnisë. Profesor Tonini, ju thoni një hije zeze Fishtës që më 1899 shërbeu si piknisje për të krymbar punët e Shqipnisë. Po, e vërteta është që të figura e Fishtës, nështë për të pasurua dhe atë biografin, ne nuk mund shofim vetëm poetin e pik, vetëm poetin e satira, vetëm në kuptimin e plot fjalës një letrar të talentuar dhe të angazhuar në veprën e tij. Tu të shohim një personalitet, një njeri me kulturë të gjerë, i cili rrokte me fatet e Shqipërisë në të gjitha ato travaja që ka pas historia jonë. Kur flasim 1899, as nuk bësh fjalë për Shqipërikun. Dhe ai kishte forcën për me kap edhe ato nuancat më të holla të politikës që zhvillohesh atëherë në Ballkan, cili ishte politika për vitet e fundit të Turqisë, dhe në Ballkan do kishte Greqi, do kishte Bullgari, do kishte nështë Serbi, po Serbi, do të kishte edhe Malin e Zi, por për Shqipërin nuk flisë njeri, dhe kia zez ishte se disa njërës mediokër po provonin të delin zëtë Shqipërisë, duke e qujtë ose greke, ose slave, ose diçka që nuk ekziston, si që bësh fjalë për një Turqi balkanike atëherë. Fishta ishte për atyre njerëzve që kapte dhe nuancët, dhe këto njerëz që i delsin zot në mënyrë mediokre, ose me qëllim, ose pa qëllim në favor të tjerëve, a i qunë hije të zeza. Por kjo nuk mjafton me pa personalitetin e Fishtës. Te ky fragment që lexuat mjaft bukur juve, duhet shikojmë që te Fishta do të shohim jo vetëm poetin, ma po nismen e një eseisti, i cili me shkrimet e tij, me talentin e tij, shpurpurish mendimin e kohës dhe të lexuesve dhe reflekton disa ide të reja, dhe këto ide të reja në fund fundit janë themeli i Shqipërisë, një Shqipërie të pavarur që do vinë në vitin 1912. Përgjithsisht ne kemi pa deri tani Fishtën në vetvete. Fishta duhet pa në kushtet kur jetoj dhe në zgjidhje që i dha vetës dhe mendimeve të kohës në raport me atë çfar i dikton të koha. Dhe ai për mua ishte një gjenin e këtë kuptim, se arrite me pa edhe atë që tjertë nuk e shifshin. Arrinte me kuptu dhe atë çfar ishte e mbuluar. Dhe unë mendoj që këtu është personaliteti ti dhe kulturor, pastaj edhe personaliteti ti do të thoshin pak patriotik, se është më te përse sa për interesa kombëtare, për interesa kulturore, për interesa të perspektive se, se vendet të Shqipëris, dhe ishte ka që identifikuar me Shqipërin dhe me fatet e poplit vetë, sa që nështë unë dhe mënyrë figurative edhe zhgu një fratit nuk e mante, do të a i shpesher dilte prej saj.
Dyta që është e rëndësishme këtu, në që se flasim për një gjini si e Seja që aje trejton në të partë, duhet kemi prasysh se shkrimi Butut të revista Albania Fajkonic, dhe pak vete përmendin, ose e anashkallojnë këtë fakt, por duhet thënë që fishten e zbuloj Konica, fishta me pseudonim shkrimet e para, poezit e para dhe gjithçka arriti ta butonte vetëm te revista e Fajkonicës. Ashtu sikur se edhe disa shkrimtar tjerë si Çeçovi etj tek Konica. Pra, bëhet fjalë për figura të tilla që e rrokënin gjithë popullin dhe pavarësisht nga jugu apo nga veriu. Gjithmonë kam duat luftoj atë mendim që fishta është një shkrimtar i madh për veriun. Jo. Në të pare që e ka zbulu dhe e ka ndërstu deri në fund është Fajkonica. Edhe Fajkonica ka këtë kahje për animore, si që ka dhe fishta këtë kahje për animore. Pra këto përbajnë atë ndarjen që ka kultura shqiptare, ose po të mos aqyë ndarje, por vendosjen në shtratin e vetë kulturës shqiptare, si që është kultura për animore, dhe fishta është një prej përkrysorëve të parë. E pengonte ai që tha ti u zgoni i fratit, që kishtën pikërisht për këtë? Nuk mund të them se e pengonte, por talenti e ka përcente. Ka njerëz që duan ta bëjnë fishtën një figurë të madhe sepse ishte frat. Unë mendoj që ai figurë madhe te kalon fratin, sepse ka pasur edhe të tjerë që kanë pasur këtë veshje, që kanë pasur edhe kulturën, që kanë pasur edhe talent. Por të fishta do të shikohet edhe njëriu i cili nështë biles kalen edhe disa detyra pa kryjt e fratit për të kryjt detyrat ose për të angazhu i tari për kulturën komtar, për identitetin komtar edhe për atë që ne e qyjmë të shti ardhëmëri që është koha soqme ose e që presim të navi prap nesër si një popull evropian, një popull me tradita, një popull me kultur, një popull i merituar në historin e popujve të Evropës. Ky është ajo, dhe ju që e përmendet në shtatë, që ai të herë thoshte edhe i kunër vijesh fuqive të mëdha, që nga i herë kishte edhe përplasje të tila që shpesher nuk janë kuptu nga dëshira madhe që kishte për të qenë kë popullit ti, një popull në gjirin e Evropës, ku e meritonte, dhe kur kjo nuk pothitesh me rrethanat historike, ai arrinë deri aty sa të thojë të kritikojmë ato vargje të famshme të edhe Evropën, edhe fuqitë e mëdha, madje edhe veten tek ajo satira ti e famshëm ta digjit bota se që nuk jam ma shqiptar. Nuk jam ma shqiptar nëse Shqipëria nuk është Shqipëria. Është një kontekst të saktuar. E thon drejt për drejt ajo e. Në kontekstin e atyre mund të bësh çdo gjë, mund të nxjerrësh çdo lloj konkluzioni. Edhe ka pas që kanë tjerë konkluzione. Edhe kanë tjerë konkluzione, vërtet. Por vazhdojnë prapë të kenë. Unë mendoj që koha sotshme duhet punojmë më tepër për ta rilevu figurën e fishtës, sepse duke rilevu atë, rilevojmë kulturën tonë. Ke kjo që thatë, profesor Tonini, që vazhdojmë prapë të ketë, pse është anët e muar fishta dhe pas në djetës? Unë duhet të them që fishta nuk ka ke një qetë edhe para luftës dyrë botërore. Dhe më thanë, edhe ato që e lavdronin, ose që e ngrinin lartë nga njëherë, nështë edhe si vlezrit e ti, jo nga me qëdhimi të këqia, duke lartësu në mënyrë të një anshme, ato i hanë kundërvu fishtes dhe misionit ti, ose në madhështisë e veprës së ti. Edhe aja është ankubiles. Edhe që fitova, këmë thotë kur shkruva, veç në qamje koket, dhimje koket fitova, unë që shkruva lahutin në mërtisë këtë epope. Pra, kjo nëllë që shmi 1916, edhe ma vonë ka pas vazhdimisht vështërsi. Por, mas luftës dytë botërore, u indeksu vepra ti, u indeksu, dhe më thane, nuk ishte në qarkullim, u anatemu sepse nuk pothitesh me ideologjinë e kohës dhe kjo dihet s'ka rëndësi. Problemi është që mas viteve 90, vepra ti, pavarësisht se u fut në për shkolla, ajo nuk u fut në, si nuk u ba objekt studimi për ta vendosur në vendin e vetë si autor. Ajo vetëm sa u pranu, si me thamë, dhe kaq. Çfarë ndodh? I gjithë konfiguracioni që kemi ne të historia letërsisë shqiptare, historia kulturës shqiptare,
kur u hoqën disa figura, unë po më vinë dy dhe shi, fishta dhe konica, po ka dhe tjerë, u kryu një histori letërsijet ose një mozaik i kulturës sonë komtare, pa këto figurat më dhaja, dhe akoma ka me të ashtu, sepse duhet në dëndos në këte mozaike dhe këto figura, pasen të shikohet në rëqimi dhe kompozimi që ka kjo kulturë. Në këte kuptim, akoma nuk është rilevu dhe se më thanun, po akoma nuk është studiu, nuk është vend në vendin e vet nga studiu, si që mund këtë nëllë për disa autor tjerë. Po qëfar pritet? Qëfar pritet? Shumë gjana pritën dhe unë mëne si do bëhar. Ne du të kemi prasysh që në kone të anishme ka një që vendosit vëmenjës nga vlerat përgjësish kulturore, nështë në këtë shoqërin e rejnë, këtë shoqëri të konsumit duket si kur është komoditet, ose si kur është luks të merëmi me kulturen, ose dikush prej që të ketë edhe jo investime, po si quhën këto që të huj që të animojnë edhe për kulturën, nuk duhet prit, kjo është pjesë jona, duhet të bëjmë ne, duhet të bëjmë institucionet, duhet të bëjmë universitetet, studiusit, ajo që thotë të rishkruhet historia, të rishkruhet historia letërsisë dhe kulturës, të shtimin kërkon në angazhime të institucioneve, jo sa për të i dhanë luster, por për të vendosë gjërat në vend në tyre, kësë bëhet për një herësh, por duhet bëhet. Unë do doja t'i drejtohesha tani zotit Sokoli pikërisht për atë që fishtën për herë të parë ndoshta juve e kaloni dhe nga disa fusha të tjera përpos kulturës dhe letërsisë, siç është ajo e sociologjisë për shembull, e cila ka zënë vend në Shqipëri vonë, pas viteve 90. Dhe ju thoni si një pararendës si sociologjisë shqiptare mund të quhet padyshim edhe Gjergj Fishta. Po, un kam shkruar para sa vitesh, ndoshta gati 10 vjet tani që kam shkruar një artikull. Mbi këtë çështje dhe në atë kohë u hodh si një lloj hipoteze. Tashi mas 10 vjetësh më duket çuditë se si e kam hedhë si hipotezë, sepse është një tezë mirëfillt me fjalë, për cilën nuk kam dyshje. Dhe kjo është thjesht për të argumentuar. Të gjithë sociologët interpretojnë ngjarjet e jetuar prej tyre. Dhe Fishta ka bërë këtë, ka jetuar dhe ka interpretuar, duke krijuar, si thua, dije të sistemuara ose një sistem dijesh mbi ngjarjet që i ka jetuar vetë. Fishta ka jetuar në një periudhë shumë intensive, të shumë të rëndësishme në jetën e Shqipërisë. Viti 1871 kur lindi Fishta, ishte viti i Komunës Parisit. Dhe pastaj e gjithë Europa ka qenë në lvizje, jashtëzakonshme, në lvizje. Këto lvizje kanë shoqëruar edhe pjesën e lindjes europiane. Imagjinoni Rusinë në vitin 1917. Pastaj përtharur edhe kthej, ngjarjet që lidhen kryesisht me Ballkanin dhe që lidhen me rënien e Perëndorisë Osmane. Pra Fishta ka jetuar një kapërcyll të dy shekujve të rëndësishëm, fundi i shekullit 19, fillimi i shekullit 20, por në të njëjtin kohë ka jetuar në një periudhë shumë të rëndësishme, në një tranzicion të rëndësishëm që lidhet me vetë historinë e Shqipërisë, që lidhet me shputjen nga Perëndoria Osmane dhe me vetësimin e Shqipërisë, dhe pastaj kemi një brez të jashtëzakonshëm njerëzish rilindësit siç janë. Pra, siç është po them pleada e mendimtarëve shqiptar të periudhës 1810 deri në vitin pas, duke përfshirë edhe 10 vjeçaret e parë të shekullit 20, të cilit bën që Shqipëria të mbetet Shqipëri. Domethënë, ai punoi për bashkëve të tjerët për shndrimin e atij që quhet identitet kulturor i shqiptarëve në identitet kombëtar të tyre. Tjetër gjë është identiteti kulturor, një identitet i qartë, i formuar historikisht, dhe tjetër gjë identiteti kombëtar. Shqipëria ndryshe nga grekët, ndryshe nga serbët, ndryshe nga të tjerët, nuk u njoh nga Perëndoria Osmane. Nuk u lejua shkrimi shqipes. Pra, ishin disa detyra imediate që lidheshin me ekzistencën e Shqipërisë. Nuk kishte alfabet, duhesh bërë alfabeti. Fishta u vu në krye të kësaj pune. Nuk shkruash gjuha shqipe. Fishta futi për herë të parë gjuhën shqipe në shkolla fetare. Pavarësisht se fetare, po ishte gjuhë shqipe. Nuk ekzistonte një shtyp shkrojë në Shqipëri. Termi shtyp shkrojë nuk ekzistonte. Ai solli shtyp shkrojën e parë në Shqipëri. Nuk ekzistonte termi muze. Krijoi muzeun e parë në Shkodër. Krijoi teatrin e parë, krijoi shumë çka të para, domethënë gjithçka që lidhen, si thua, me atë që duhesh me fjalë për të formuar. Në këtë rrafsh pastaj mund të themi që Fishta është një ndër përfaqësuesit kryesor të mendimit shqiptar marr përgjithsisht. Pra si mendim sociologjik, si mendim politologjik, si mendim filozofik, e për të vazhduar pastaj me të tjera. Tonini, si studiues i mirëfillt i veprës Fishtës, ju referua më shumë, si thuash, anës letrare të Fishtës. Fishta është një poet, por nuk është
poet do si do, eh? Se zakonisht poetet kur shkruajn poezi, shkruajn pavarësisht nga koha edhe për çdo kohë. Fishta nuk ka shkruar pavarësisht nga koha. Ka shkruar një poezi kombëtare, është poet kombëtar. Ka shkruar për çështjet që lidheshin me interesat kombëtare të shqiptarëve. Ka shkruar poezi sepse poezia ishte edhe më e asimilueshme. Poezia e Fishtës, të paktën me sa di unë edhe nga jo vetëm nga çka kam lexuar, por edhe nga çka kam përjetuar në fëminin time, qarkullonte gojë-gojë si vetë folklori. Të gjithë dinin poezitë e Fishtës, të gjithë frymëzoheshin prej tyre. Unë do doja me thënë diçka që këto kanë figura që kanë rrok të gjithë problemet që kishte kombi, pra kanë qenë si enciklopedi, kanë qenë si institucion, edhe janë figura që vinë rrallë të tillë, sepse nuk e kishin luksin me qenë vetëm poet, nuk e kishin luksin me qenë vetëm dramaturg, nuk e kishin luksin me qenë të lidhur vetëm me petkun e tyre të punës e tjere tjere. Këto duhet të delshin zëtë sepse mungoshin një situacione. Nuk dojë thënë vetëm diçka që është, ne flasim për një letërsi të rilindjes e cila u zhvilluet gjitha jashtë, do më thënë Naimi, Samiu, Stamol, Arbresht, Knej, disa në Romani, disa në Amerikë, po marë në olë në kodinjësën e tjerë. Dhe veprat e tyre qarkullonin shumë pak në Shqipëri dhe as pak në popull, sepse e tha dhe profesor Leka, nuk kishte shkolla, nuk bëhe shkrimi. Atëherë, këto që jetu në Shqipëri, që bashdojnë letërsinë e vjetër dhe sjedhin letërsinë e kohës, do të kërkonin mënyrën se si të komunikonin me popull, me këtë popull që s'di shkrim e kënim. 1902-shin u hap shkolla fetare, kishte edhe të tjerë përveç fetarës që u bën mësimet në gjuhën shqipe. Atëherë këto provun atë dhe letërsijet e cila do të ishte më afër letërsisë popullore në mënyrë që të qarkullon të gojmë-goj, në mënyrë që të lexosh, në mënyrë që idet të përhapëshin, dhe kërkun dhe forma tjera, u morën me teatr, u morën edhe me publicistik, u morën edhe me prozë, dhe në gjitha elementet ato depërtun për të kryu atë që ne sot quajmë komt shqiptar, quajmë popull shqiptar, qoftu dhe qoftu në Kosovë që janë pamështës janë në dy shtete, dhe nga herë i harrojmë këto, sepse kjo gjuha shqipe është bukur edhe për sot, ka vlera edhe të tanishme, edhe në të ardhmen do ketë prap, bashkë me të tjerë rilindës që kanë shkru për gjuhën shqipe mjaftë bukur, por dhe kjo, pëpse, në që ose ne kemi sot një problem jo të vogël, e kemi prap me gjuhën, dhe konfliktet nga një herë artificiale, acarimi që i politikave i gjarëve, nuk është tjetër vetëm një gjuhë jo kombëtare, një gjuhë jo e kulturë, jo gjuhë e popullit, jo kjo gjuhë e këtyre njerëzve që menoshin për atëherë. Edhe diçka tjetër të shtoja për këte figurë, këto u morën edhe me politikë, po jo me politikë që të zënin poste dhe të drejtojnë dhe të kishin privilegje. Fishta ka një thanje shumë bukur, gëzojmë që u bashkë Shqipëria, jo se e bam, po që u bashkë Shqipëria, pra jo se ne e bam për të përfitu, po që ajo u bë, këte gëzojmë. Me që ishme aty ke gjua, profesor Tonini, është shumë interesant fakti që Fishta ishte kryetari komisionit të Kongresit Manastirit. Aty u bë një kompromis, kompromisi ishte midis se grupit të bashkimit që përfaqësohesh nga Fishta dhe grupit të Stamollit, që të shesë më këtohet nga kush përfaqësohet, po u pranun të dyja. Ajo qëfarë është e madhe aty dhe qëfarë lartëson këto njerës që ishin në këtë, është fakti se kërkohësh që të futesh alfabeti arab, alfabeti cirilik, dhe këto ishin, dëmëdhanë, kompromisi ose lartë pamësia atyre ishte që pranun alfabetin latin që ishte më përshtatshme, ishte në vazhdimësi e tjerë, kurse të tjerë dhe alfabeti grek kërkohë është hynda aty, pra vizioni tyre ishte i tjedh i Fishtës dhe i Mjedës dhe kush ishin të tjerë dhe aty, por dhe atyre që pranun dhe që vun pikesh një figur të tjilë që të jep të zgjidhje kësaj,
mund t'i referohemi kongresit manastire dhe fishtës vetë për gjykuar edhe për standardet e Shqipës sot. Ideja që është u zgjodh një standard, pak a shumë çështja e standardeve në një farë mënyrë u zgjodh qysh në atë kohë. Ne diskutojmë kot për standardet e Shqipërs. Në një farë mënyrë, diskutojmë kot. Dhe vetë fishta me plejadën e atij brezi që umlot atje vendosi që gjuha shqipe të bazohesh kryesisht në dialektin e Elbasanit me plotësime. Dhe në të gjithë botën gjuhët standarde nuk bëhen me bashkimin e të gjithë dialekteve, bëhen me përzgjedhje. Bëhet kompromis, zgjidhet një dialekt. Për shembull, në Itali është zgjedhur gjuha e Firenzës kryesisht, lidhet me Dantën, më thash. Pra, ky është kompromisi. Dhe fishta, megjithëse ishte verior, megjithëse ishte shkodran, ka qenë i pari që ka propozuar këtë standard të Shqipës. Sot vazhdojmë të debatojmë për këtë, themi që standardi është krijuar në 72-shin, nuk është kështu. 72-shi është shumë pak në raport me atë që është bërë 100 ca vjet më parë, 102 vjet më parë. Por le të rikthehemi te kjo që dëgjuam, imagjinoja jemi të tre pedagogë sikur thiemi me një grup studentësh ose nxënësish dhe të komentojmë vetëm këtë poezi të fishtës, gjuha shqipe. Atëherë vetëm në një poezi të tillë, pa ushtrirë në të gjithë veprën e fishtës, na del figura e vërtetë e fishtës. Fishta është gjyhtar, është filolog, është estet, është kritik, është krijues letrar. Por për gjuhën ai thot një gjë që lidhet me identitetin ton. Ku shtrihet Shqipëria? Ku shtrihet? Kjo është një çështje. Shtrihet, thot fishta, deri atje ku flitet shqip. Nëse flitet shqip, do thot braqkosa Shqipëria nuk ka pas kur potenciale për t'ju imponuar të tjerëve forcërisht. Pra për të imponuar gjuhën, kulturën etj. Ose elementë të tjerë të identitetit vet, atëra deri atje shtrihet Shqipëria. Kjo është një çështje shumë e madhe. Dhe vetë gjuha është përdorur edhe nga këto komisione që u krijuan në momentin që u vendosën kufit e Shqipërisë, sigurisht edhe me abuzime, me pra. Tjetër, fishta është një figurë poliedrike. Është krijues, por është edhe studius. Është edhe filozof. Pra gjithë vepra e fishtës ka një ngarkesë filozofike. Madje edhe studiusit e huaj më shumë se sa ne kanë menduar që ai është krijues i një shkolle filozofike shqiptare, të cilët për fat keq ne ende nuk e kemi zbuluar dhe ende nuk e kemi futur minimumi si një cikël leksionës, qoftë edhe në fakultetin e filozofisë të universiteteve, në fakultetet e filozofisë të universiteteve tona ku kemi, ose siç mund bëhet me cikël leksionesh për vepra të tjera të fishtës, se për letërsinë, për kritikën, për estetikën, për shumë shka tjetër. Ose marrim psikologjinë e lidhur diçka me politologjinë. Ai thotë që nuk mund të qeveriset një popull në qoftë se nuk njifet psikologjia e ati vendi, dhe më dhe nuk qeverise njësoj, thot, francezet, greket, shqiptarët, turqit, duhet njohër filozofia, dhe më dhe duhet njohër psikologjia sociale, kush qeveriset praktikisht. Si ide, kjo nuk është vetëm e fishtë, se të gjithë sunduesit e mëdhenj kanë pas parasysh këtë. Për shembull, thot Napoloni një famshme, thot, në qoftë se unë do sundoja, thot, një popull hebre, puna e parë që do të bëja, do të ngrija tempullin e Solomonit, që lidhet me historinë 3000 vjeçare të popullit hebraik etj. Pra me atë e lidhet, domethënë nuk mund të ndodhë. Fatkeqësisht, nëse ne kemi disa probleme me shtetin, nuk e kemi këtë sipas meje të lidhur me mungesën e qeverisjes tradicionale, sepse ne jemi qeverisur ndryshe s'do kishim mbijetuar. Po lidhemi me faktin se nga momenti që u krijua shteti shqiptar këtej, janë vendosur në disa halka, janë vendosur shtete ose regjime politike kundër tradicionale. Për shembull, u vendos monarkia në mënyrë kundër tradicionale, s'kishim asnjë lloj tradite. Pastaj fashizmi, njëri ekstrem, pastaj komunizmi ekstrem tjetër. Të gjitha këto kanë ardhur domosdoshmë në kundërshtim me vetë traditën dhe me psikologjinë dhe me mënyrën se si janë qeverisur historikisht shqiptarët. Pra nga çdo pikpamje mund ta studiosh veprën e fishtës. Edhe si politolog, edhe si filozof, edhe si sociolog, edhe si psikolog, bartë si një mendimi psikologjik shqiptar. Edhe si etnolog, është quajtur Homeri shqiptarëve, po Homeri ka qenë eksplorator i madh për shkakun. Ky është quajtur Homeri shqiptar. Është i pari shqiptar që është propozuar për çmimin Nobel. Është një shqiptar që u bë antar i Akademisë Italiane të Shkencave. Flas për Akademi Shkencash, nuk flas për institucione akademike të mirëfillt. Ajo që do doja unë ta theksoj çikë të lidhet edhe me kulturën përgjithsisht, është problemi gjuhës së fishtës që u cek edhe u tha diçka këtu. Me bëj një pytje në Ulqin, një gazetar në intervjist për fishtë, më thëtë si kuptohet fishta në jug, a kuptohet, a s'kuptohet, dhe kjo është qeshtja më kryesore. Dhe unë i thash ati, qëfare din të jugu në Shqipëris, për shemë Vlorën,
Nga Tirana në Vlorë bën 2 orë gjysë, nga Tirana në Ulqin bën 2 orë gjysë, ishte bëja rruga shkurt atëherë, dhe neve e frym këtë distancë shumë, e frym distancën shumë. Dialektet e këne nuk janë kaq të veçuar sa ne duam të bëjmë ato, nuk janë kaq të veçuar. Një problemi i gjuhës e fishtes është justifikim i atyre që nuk lexojnë, është justifikim i atyre që kanë mungesë kulture, është justifikim i atyre që kanë mendime jo të drejta, kur thonë se kuptojnë gjuhën e fishtes. Një njeri që marrën shkollën e mesme në mënyrë absolute nuk mund të thoi këtë fjallë. Në mënyrë absolute. Dhe të batiku që e keqja thot që i soli komunizmi fishtës ishte që aji tani admirohet shumë, por lexohet pak. Tani sa që ndronë kjo thënje, profesor Tonini? Prapë nuk duhet justifikohemi që këtë keqja ja soli komunizmi. E keqja që kishte komunizmi është e keqja jo për fishtën, po për kulturën shqiptare. Edhe për formimin e atyre njerëzve në munges të këtyre figurave të mëdha dhe nuk e kanë qartë kulturën, identitetin tyre kulturor, pra nuk i bën keq fishtes. Fishta është shkrimtar i madh, atëherë dihesh për mendsh, lexohesh, fshehurazi prej atyre që e njihshin, dhe ai do të lexohet vazhdimisht sikur si lexohet Dante sot. Dante është 1200. Dante është një gjuhë që asnjë italian më nuk e flet, ose megjithatë, a ka ndonjë italian që thot unë nuk e njoh Dante Alighieri, a ka ndonjë gjerman që thot nuk e njoh Goethen, a ka ndonjë angles, gjuha e Shakespeare-it nuk ka, është shumë larg gjuhës së sotshme, a ka ndonjë angles që thot nuk e njoh ose nuk e Shakespeare-in, pse ka shqiptar që thonë nuk e kuptoj poetin e tyre kombëtar? Dhe që kombëtar po i tha mund, po është vërtet kombëtar. Si ka mundësi të ekzistoj kjo? A ka shkollë? A ka programe? A ka mësus? A mund të thoj mësusën se kuptoj dhe nuk e japë këte? Është gjuha shqipe, gjuha shqipe është edhe ajo në Konispol, edhe poshtë Konispolit, edhe ajo në Malci, Shkodrës e Përtej, edhe ajo në krahun tjetër, pra është gjuha shqipe. Ne nuk e kemi herë kaq të veçume sa bëjmë, ne kemi ato grimjet tona që duam të shtyjmë kaq shumë të gjera. Kishte antërta fishte? Që kuptim antërta? Në vepër në ti. Duket fjalëzosh me këtë fjalë erdh, po unë konceptoj veprën e fishtes si një pyll të madh, më fut brenda të magnit me bukurinë e saj. Në bukurinë pylli ka pëmë të larta, ka dhe pëmë, ka dhe shkurë, ka dhe barat që të gojnë për kampë. Por unë konceptoj një pyll që ka një bukurinë këtë pyll dhe duhet ta studiojmë, duhet ta paraqesim. Antë erta nuk dim se si që... Të cilat janë antë erta, të cilat janë kamufluar nga një piesë atyre njerësve që i kundushtojnë në disa pika, në disa momente. Ka ndo një momente erët pak në jetën e ti? Ato kanë ngull kam që fishta, e përmeni leka që fishta ka qenë ose ka mrojt fashizmin e tjere tjere, ka pranu pështimin fashizmin. Êshtë momenti për të qartësuar të gjë. Nuk unë kam ba një studim për të punë, fishta dhe fashizmin, nuk eksiston nësni, po marim më rëndësishme ka qenë që u bat antar i akademis fashiste, kjo është ideologi, akademi fashiste nuk ka, ka akademi të Italis, ka akademi të Frances, të tjere tjere, dhe kush do të mendoj në atë kohë tish antar i akademis italiane, është nërë për cilin... Po është lërësuar edhe nga Austro-Hungaria, është lërësuar edhe nga të tjeret. E para punësër, e dyta punësë. Ate kanë propozu jo politikisht dy personalitete, një kompozitor dhe një psikolog i kohës, të cilët nuk janë përly, ato vetë që ishën antarë, nuk janë përly si fashista asë tjerë, ne dhe dumë të bëjmë të fashistë. Nuk ka asë përkunërëzi. Flitet dhe është shkru që fishta ka vdek me një marak që po e lenë poplin pështum për kështë në fashizmi. Mi po këto këthejnë të kumë, këto nuk funksionojnë. Pastaj edhe me bëmë qenë fashist, si që është Pirandello që ka qenë fashist. Asnjë nuk e përmenë ose nuk e ashtu, sepse është një ka një vepër të madhe Pirandello, ose as a pound që ka shkruar dhe poezi dhe ka qenë i deklarum, dhe nuk funksionojnë të gjëra, këto funksionojnë për biografi, këto janë të kaluar faktikisht.
Dhe kushdo që i sajon këto, i sajon për me majt një trësni, ose për me mulluat e mediokritetin, ose demelvekun, po e qëj që nuk i futen veprës fishtës, veprës kombi tyrë, mos nuk është problemi fishtës, ka nevoj ma për ne. A është dërsu sa duhet? Dëgjo, shive, kështë da, fishta është mbajtur qëndrim ndaj fishtës, është konsideruar, dhe vëmë për qëndrimin politik të fishtës, është konsideruar reakcionar, dhe këtu mbyllet gjithçka. Në harve pra ti është konsideruar legjitime, e tjere tjere. Dhe gjithmonë është, referenca është ndaj asaj që thot që e përmendje dhe Tonini. Le ta di gjithë bota mbarë se unë basodit se më shqiptar. Kjo është shputur nga konteksti. Po shput e një vargë nga konteksti, shput vargjet e Biblës nga konteksti dhe do të nxjerrish një vepër të përkryer ateiste. Në në kështu ndodhë gjithë një. Por fishta, po që për Shqipërinë nuk ka kursyer askën. As Noli s'ka kursyer shqiptarët. Ka kritika shumë tashpra për shqiptarët. As Vaso Pasha s'ka kursyer. Fishta s'ka kursyer as Europën. Në 13-ën bëri kërdin ndaj Europës, maj Europë, maj kurve motit. Etj. Bileu u dënua me internim, me 20 muaj internim dhe u strehua në komsi që të mos e kapnin anglezët. Imagjinoje një prift siç ishte Fishta. Pastaj nuk ka kursyer duke qenë prift për të cilën këtu fillon edhe zanafilla e vetë diskriminimit që është bërë fishtës, nuk ka kursyer, po që për Shqipërinë as vetë perëndin. Unë po recitoj shumë keq një pjesë të poezisë fishtës, ku thot, o perëndi, andjeve, trathare po në lënë pa dhe ti vazhdon dhe gjuan me rufe lisat kot e tjere tjere. Të më dhënë imagino se kjo është fishta, kjo është reakcionare në thoi zagjerë që fishta. Edhe pyetja e fundit ishte kjo që a është vlerësuar dhe çfarë ka mbetur dhe çfarë duhet bërë pikërisht për ta vënë. Është vlerësuar burokratikisht, i është dhënë titullin nderi kombit. Ky është nder për shtetin që i ka dhënë titullin më shumë se sa për vetë fishtës. Duhet të vlerësohet akademikisht, duhet vlerësohet në të gjitha nivelet, në atë rrafsh, në rrafshin e gjithë krijimtarisë së cilës i përket. Pra duhet vlerësuar në mënyrë akademike, në disiplinat veçanta etj. Duhet vlerësuar fishtë sigurisht. Pikërisht ne kemi nevojë për këto figura dhe institucionet tona duhet të jenë më të angazhuara. Po ja, ka shumë gjëra për të bërë. Ne nga plejada e mendimit shqiptar të kësaj periudhe, unë kam renditur rreth 20 autor krimtari e cilëve klasifikohet dhe si krimtari sociologjik. Dhe thot Nietzsche një fjalë të madhe që në një kohë nuk vlerësohet për faktin nëse ka apo s'ka mendimtar, sepse nuk mund të ketë popull pa mendimtar, por nga fakti se çfarë qëndrimi ka mbajtur popullin ndaj tyre. Për qëndrimin që kemi mbajtur ndaj tyre ne jemi shumë ekzemplar. Me përjashtim të 2-3 vetëve, asnjë veprën e të gjithë të tjerëve ne nuk e kemi njohur në atë kohë. Kjo i duhet rivlerësuar të gjithë. Duhet të thotë pat. Populli e ka vlerësuar. Është problemi institucioneve. Ne duhet kemi kurajin ta themi, institucionet tona shkencore, institucionet tona universitare, institucionet tona edhe të burokratike, duhet të gjenë mundësi dhe mënyra të stimulojnë studimet mi këto vepra, që të vehen në vendin e tyre. Ne kemi kulturën akoma për 20 vjeç, akoma kemi atë mozaikun me pikat errëta, akoma nuk është vend ajo që të shikohet si mozaik i plot. Sa studiohet në shkolla fishta, profesor? Është fut në programe, po cilësia e studimit është pa përfilçme. Përderisa ne nuk shohim të ri që ta kthejnë këtë figurë siç kemi pasur dikur në infrashin. Unë nuk them të zëvendësojmë në infrashin, po së bashku me të ta ngrejmë në atë nivel këtë. Unë për jështë në vetëm diçka. Një prej studimeve më të mira të veprës e fishtës e ka bërë e Qerem Qabej. Është butu në 20-ën, 23-ën, ku e ngre dhe e arsyton përmajtjen dhe formën e lahut shmëlci si një vepër komtare. Qabej ishte një personalitet. Kjo vepër të 20 vjetë nuk është ributu në Shqipëri. Vepër e Qabejt? Kjo studim i Qabejt nuk është ributu. Mund ta këtë citu në njëri për ciptase. Lëzgush për adeci, për marta që nuk janë të shkodës, Lëzgush për adeci nuk pranon të njëri tjetër si poet, përveç vetës. Nërsa këte e gre,
mbi vetën e ti dhe mbi gjithë poezinë. S'po tham tjera se edhe do të zgjatëshim shumë. Në fakt e kemi një listë këtu me ato citime që janë bërë fishtës, por minutat e emisionit po mbarojnë, do më do doja që për të lënë një shije sa më të mirë të dëgjusit, ta mbyllim këtë emision me një poezi të fishtës dhe pikërisht ajo Adeut. Në ty mendoj kur agon drita, kur bylbyli mallë shëm kënon, në ty mendoj kur sose dita, tëri botën kur e mblon. Veç se ty të shohë në andër, veç se ty quhet kam menim, ndër të vështira ti mje gjandër, për ty i letë më vjen çdo ndëshkim. Tjera brigje, fusha e zale, unë kam pa largë të e bashtek, e për gjova tjera vale, në tjera lule së e murek. Por një fush ma e blerët nuk shtrohet, por një mal ma bukur sri, ma i kullut një lumë zdikohet, mu e shqipni, por si i keti. Në ty ma i bukur lulzon prili, janë matë kanëshme stin e mot, në ty bilbili pale djeli, kënon ma ambël të madhit sot. Pa ty lules smi vjen era, pa ty pema fryt nuk mbjen, mu e pa ty nuk mbel prend vera, pa ty djeli nuk shmë kërqen. Dersa të mundem me ligjru, e sa gjallë me frymën jam, kur shqypni s'ka me t'haru, edhe në vorë me të përmend kam. Jashtë zakonisht e bukurë. Ishte edhe për sonte dritë e diturisë këtu në Radio Tirana, me zotrin të nderuar, studiuesit Tonin Çobani dhe sociologun Lek Sokoli. Një përshëndetje të gjithëve juve nga unë Koseda Hoxha. Ishte shumë krajsi që ju kishim në studio. Falenderit, natë me mirë të gjithëve. Dritë e diturisë. Konstelacion me emrat më dhejnë në traditën e arsimit tonë këmbëtarë.